krahësohet i njëti produkt në rajon, pra janë në shtetet referente, ku do të meret të shmimi mes atari dy shteteve referente, pra janë katër shtete, po meren dy më të ulltat, me që rast nuk do të lejohet që në Kosovë të ketë të më të lartë që në rajon. Pra, e para, Kosova do të nuk lejon që këtu të bëhet keq përdorim në raport me rajonin, sepse në mungesë një regullimi ka qenë e mundur dhe ka ndodur, që kompanit, produse, distributore e të tjera të vendosin qëmim qëfar do që ata kanë dashur. Pra, fillimisht, do të vendoset një qëmim tavan për distributorët që nuk mund të jetë më i lartë se sa ata në rajon dhe pasta janë caktuar edhe margjat e fitimit me pakic për barnatorët pra që të viderit e një qëmim fix i cili do të vendoset në banderollën e produktit medicinal dhe që do tjetë i dukshëm për pacientin se sa kushton a i qëmim në produktin medicinal. Mm -hmm. Pas marje së këti vendimi edhe miratimi nga instansat më të lartë ashtetrore, kur do filloj implementimi i ti? Ky projekt ligjë, pra fillimisht është punuar në grupin punus në Ministrinë e Shëndetsis, pas ta i ka kaluar pas grupit punus ka qenë debati publik, me që rast edhe ne si ode dhe farmacistve kemi dhe në disa komente që ka pasur disa qështje teknike, cilat shumica e cilave janë marë parasysh, Uh, pas taj është aprovuar nga Ministria e Shëndecis dhe ka kaluar në qeveri ku edhe dje u, u aprovua dhe tani kalon në parlament. Pra në kuvendin e Kosovës ka procedura të para para ligjore të cilat duhet të kalon në disa komisione dhe pas taj kalon në seancë në legjimin e parë dhe të dytë. Uh, pra ndaj uh, mund të jetë edhe një periud një mujore ose dy mujore për aprovim në kuvend, dhe pastaj do të filloj procedura në Ministrinë e Shëndetsis për të formuar grupin punus i cili do të punoj me procedurat teknike që do të detyrojnë në një mënyrë, do të hapin aplikacionet për aplikimin pra për përçmim të barnave dhe që pastaj... Pasit, është i dëtyrushëm kjo aplikim për gjitha barnatore? Kjo aplikim është i dëtyrushëm për të gjitha barnat, fillimisht, pra të mm -hmm. gjitha kompani që kanë barnat të regjistruar në Republikën e Kosovës, obligohen që të aplikojnë për qëmim. Në të kunder nuk do të mund të atrektojnë barin në Kosovë. Mm -hmm. Do të kjetë penalizime në rase ku do, nuk do praktikohet një, një legjetil nga Nga farmacistët, nga barnatorët e ndryshme, cilatë. Edhe kjo është këtë i shumë me vend, shkak se gjithmonë ka pasur tendenca që në barnatorët caktuarat të tentohet të manipulohet me qmime me të ulta, mm -hmm. gjëtë që ka kriuar e, një konkurencë jo të drejtë për farmacistët, dhe që këtu pasaj vërtet është bërë biznes dhe jo barnatorjat mbetet si institucion shëndetësor. Pra, duhet jetë e qartë, barnatorja është institucion shëndetësor në të cilin zhvillohet një loj biznesi, por primare e ka qështjen e shëndetit, pra qështjen e ofrimit të shërbimeve shëndetësore. Dhe për këtë arsye edhe gjobat që janë të para para, pra ka dënime, të cilat parashihen të meren nga inspektoratet për Pra nuk flitet të vetëm për një inspektorat, sepse inspektorat i shëndetsor dhe farmaceutik e kanë qështjen profesionale të ushtrimit të praktikave të mira farmaceutike, kurse në anën tjetër do të ketë sigurisht punë edhe për inspektoratin e, e doganën, sigurisht kur ka keq përdorimit të caktuara, apo edhe për administratën tatimore në rrasë se do të ketë evazion fiskal. Pra në rrasë se do të ketë manipulime me qmime, atëherë këtu sigurisht se do ket të ketë punë edhe administratën tatimore, në mënyrë që të gjitha subjektet qoftë me shumicë apo me pakicë, ti zbatojnë ato procedura pra nenet e para para të kti ligjit, mm -hmm.